Kurikulum në studio, shkuat tani për bisedën e parë, kam tëftuar zonjën Rudinata Hiraj, asistente administrative e drejtorit të bibliotekës kombëtare Pjetër Bogdani këtu në kryeqytet dhe do flasim për një të arritur nëse mund të quajmë, bëhet fjalë tashmë që biblioteka kombëtare e Kosovës Pjetër Bogdani është pjesë e federatës ndërkombëtare të shoqatave dhe institucioneve bibliotekare. Cilat janë të mirat e kësaj dhe të tjera do të keni rastin të mësoni vazhdim. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se jeni Rudina. Mirë se i gjej. Prapo e saktësoj atë që sa po e the, që në fakt është arritje e madhe për bibliotekën, antarësimi në IFLA, në këtë institucion, për shkak se me këtë antarësim, Kosovës, bibliotekës kombëtare, po i hapen dyert shumë ta në aspektin e komunikimit me shtetet e tjera, me bibliotekat e shteteve tjera, këmbimit të eksperiencave, vlerësimit të mbarvajtjes së punës në bibliotekë, pasurimit agjendës së saj, e kështu me radhë. Mirë, do doja të di si ka arritur deri kjo, nga se në bazë të qeverisë, nëse nuk apo jo, është bërë një halloj lobimi i disa institucioneve kulturore për të antarësuar në shoqata dhe federata të tilla të rëndësishme, siç është dhe kjo. Në fakt është një organ që është task force-a, i cili është iniciuar prej Ministrisë së Kulturës dhe pastaj i miratuar në qershor të këtij viti nga qeveria, me anë të cilit institucionet e Kosovës mund të fillojnë bashkëpunime me institucione kulturore në botë, institucione ndërkombëtare. Si që është kjo? Dhe cilat do të jenë përfitimet e Kosovës e në veçantë të bibliotekës kombëtare pas antarësimit? Biblioteka që nga ky vit do të ketë mundësinë të marrë pjesë në konferenca vjetore që mbahet nga IFLA, do të ketë drejtë të plot vote, do të marrë eksperiencat të ndryshme prej bibliotekave, do të marrë informata nga më të rejat për menaxhimin e fondit në bibliotekë, për gjitha këto që i duhen një bibliotekë. Se përket digitalizimit, a këni arritur, dhe sa këni arritur që fondin që keni të pak të në të arkivoni aty? Po, biblioteka kombëtare, sa po e ka nënshkru një memorandum bashkëpunimi me Ministrinë e Kulturës, si dhe me Ministrinë e Arsimit, me anë të cilit do të bëhet digitalizimi si pas planeve brenda një viti i librave në bibliotekë. Të gjitha librat do të mund të jenë të qasme për gjithë publikun e Kosovës. Vlen të ceket se në vitin 2002, në fakt biblioteka ka fillu me një skanim të librave. Po, me një numër prej 100 librash, por arsyeja kryesore pse është iniciu ky veprim është për shkak se ato libra kanë qenë gjendje shumë të rënd të keqe fizike, edhe për ata është dashur bëj diçka. E tani si janë kushtet brenda bibliotekës? Cilat janë kushtet e librave të arkivuara dhe sa i plotësojnë kriteret ai vend për librat të cilat gjithsesi janë të rëndësishëm? Vazhdojnë të ketë libra cilët nuk janë gjendje aq të mirë për të shvizuar, për këtë është lindë dhe nevoja digitalizimit të librave. E keni pa kuve të fundit edhe gjendje një të mirë të depos me libra për shkak të rishjeve, për shkak të... Po, a ka ndonjë donator që ka shprehur dëshirën për të investuar dhe të paktën të del nga kjo gjendje që është? Po, në fakt donator konkret nuk di të ketë për momentin, por e di që është projekti duke u formuar, projekti i gjitha atyre analizave që janë bërë dhe gjitha atyre që duhet të ndryshohen, të përmirësohen në bibliotekë. Kur jemi tek fondi gjithsesi se çdo vit si duket sjellni tituj të rinj në bazë kërkesa por edhe në bazë të rëndësisë që kanë nga viti i kaluar, me siguri kanë një raport për ta treguar më pas për kaluar për këtë vit se si po qëndroni. Po, sigurisht mund të jap sa informata rreth vitit të kaluar, sepse nuk kemi diçka konkrete për këtë vit. Në vitin e kaluar kemi pas rreth 1300 ISBN që janë dhënë. ISBN është numri identifikues që duhet ta ketë çdo libër që botohet në Kosovë edhe në gjithë botën. Do të thotë janë dhënë diku 1360 prej tyre, çka do të thotë se kemi pasur edhe një numër të përafërt me këtë numër që janë kanë hyrë në bibliotekë, në fundin e bibliotekës. Çdo botues në bibliotekë duhet të sjellë 5 kopje të një libri të botuar.
Dhe edhe pse në fakt numri i së bënëve të dhëna, me këtë numër që e thash nuk është i njëjti, pra botuesit ndoshta duhet të vedisohen më shumë për t'i sillur librat që janë detyruar me qenë në bibliotekë. Mirë, a shkon kjo në bazë të kërkesës apo në bazë të rëndësisë dhe përzgjedhjes që do duhet i ketë biblioteka ta tituj? Si bëhet përzgjedhja? Të dyja, sigurisht. Biblioteka gjithashtu edhe blen libra që janë të shkruar në gjuhën shqipe, por që janë të botuara jashtë Kosovës. Dikon rreth 500 janë të blerë në vitin 2015. Mandej kemi 400 tituj të dhuruar. Mirë shumë, sa po frekuentojnë, jemi në vitin e ri akademik që ka filluar, për çfarë arsye kryesisht e frekuentojnë për të lexuar, me shtash po i kam bibliotekat, nëse më themi edhe universitetet dhe tjera, apo ka ndonjë arsye tjetër, janë të antarësuar, marrin libra aty, i rikthejnë apet, apo keni këtë problemin që i vonojnë, cila është gjendja? Sigurisht, tash që po fillon viti akademik, 2016-2017, po shihet një rritje studentëve të cilët po antarësohen në bibliotekë, sepse për të lexuar në bibliotekë dini që duhet të antarësohen studentët. Është fillimi i vitit, deri tani janë regjistruar dikun 500 antarë të ri në bibliotekë. Çfarë afati kohor ka ky regjistrim, për sa muaj kohë mund të regjistrojmë? Është janar. A, sa muaj, 12 muaj vlenë. Për 12 muaj, një vetë. Po, antarësimi vlenë një vetë, po. Po, ka të atilë që nuk i kanë plëcuar ndoshta obligimet ndaj bibliotekës dhe kanë lënë gjysë, mëse nuk ju ka ecur në fakultetit diçka, kanë pasur probleme. Sigurisht duhet këtë atilë, besoj. Po, qëfar mbetet sfit për këtë institucion të rëndësishëm të vendit dhe cilat janë planët që mendoni të realizoni në vazhdimësim? Si që se ka një sfid cilin duhet të përmbushin, gjithsesi si shtetet e tjera, është digitalizimi i bibliotekës në mënyrë që njerëzit kënë qasje në libra bibliotekës. Gjithsesi probleme, me siguri. Mirë, falënderi shumë që ishe pjesë e jona dhe sot, që dëshirojmë punë të mbarë, për sukseset e rapës dhe të akohemi sërish. Shumë falënderit. Falënderit edhe nga ju. Shumë